وتدبر. Allahu alaihi wasallam e ka quajtur Ramazanin shahru sabr, muaj i sabrit, muaj i durimit. Thot siyamu shahru sabri wa thalathatu ayyam, wa siyamu thalathati ayyam min kulli shahr siyamu dahri. Agjërimi muajit të durimit, që është muaj Ramazanit, dhe agjërimi 3 ditë për çdo muaj është si agjërimi të gjithë kohës, domethënë të gjithë jetës. Kush agjëron muajin Ramazanit dhe agjëron për çdo muaj 3 ditë, merr shpërblim si të ketë agjëruar gjithë jetën. Kështu është kuptimi i hadithit profetit sallallahu alaihi wasallam. Në hadith tjetër profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Siyamu shahru sabri, o siyamu thelathati ayyam min kulli shahr yudhhibu wahara sadri e ghishahu wa ghillahu wa hiqda. Agjërimi muajit Ramazanit, që profeti sallallahu alaihi wasallam e ka quajtur shahru sabr, agjërimi durimit i sabrit, dhe agjërimi 3 ditëve për çdo muaj largon nga zemra inatin, mlefin. Do më thënë, ndikon në pastrimin e zemrës. Një burr kishe pranuar islamin dhe ishe këthyrë ke veni vetë, dhe kishe agjëruar regullisht do ditë. Kishe falë në mos natë regullisht. Shkon ke profetit sallallahu alaihi wasallam dhe ishe dobësu shumë. Ai sa profeti sallallahu alaihi wasallam nuk e njohu. I tha profeti, kush je ti? Tha, unë jam filani, nuk po mje. Tha, që kur në ndao për teje, tha, kam agjëruar çdo ditë, se kam lënë asnjë ditë agjërimin. Dhe gjithashtu tha, e kam kaluar natën duke bëj ibadet. S'kam fletë gjumë natën. Profeti sallallahu alaihi wasallam i tha, sum shahra sabri wa thalathata ayyam min kulli shahr. Ta agjëro muajin e durimit dhe 3 ditë për çdo muaj. Atëherë profeti sallallahu alaihi wasallam e ka quajtur Ramazanin si muajin e durimit, Shahru Sabr. Po pse quhet Ramazani muaji i durimit? Sepse për të agjëruar njeriu i duhet durim. Pa durim njeriu nuk e mban dot agjërimin. Durim, sabr në gjuhën arabe do thotë me frenu veten. Në përmbajt. Agjëruesi e mban veten, e frenon veten nga të ngrënit, nga të pirit dhe nga gjërat e tjera të cilat e prishin agjërimin. Kështu që në thelb, në realitet, agjërimi është durim. Prandaj profeti sallallahu alaihi wasallam agjërimin e ka quajtur, Ramazan e ka quajtur shahru sabr, muaji i durimit. Agjërimi kultivon durimin, na mëson durimin, sepse gjatë agjërimit besimtari e mban veten, e frenon veten nga ushqimi, nga pija dhe gjëra të tjera të cilat e prishin agjërimin. Që një nga dobit e agjërimit është durimi, është kultivimi dhe kalitja e nefsit për të duruar, kultivimi, durimi dhe kalitja e nefsit për të duruar. Durimi është një moral shumë i rëndësishëm, madje është boshti moralit bukur. Pa durim, njeriu s'mund ketë moral bukur. Pa durim, nuk i kryejmë dot detyrat, sruhemi nga gjunahet dhe nuk e mbajmë dot veten kur na bien sprova dhe bela. Agjëruesit e kanë shpërblimin pa hesap nga Allahu i Lartësuar. Dhe durimtarët e kanë shpërblimin pa hesap, pa llogari. Allahu thotë në Kur'an: "Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab." Durimtarëve ju jepet shpërblimi pa llogari. Agjërimi është tre llojesh, të cilat i ceka edhe pak më përpara, po i sqaroj edhe më mirë tani. Durimi është tre llojesh. Durimi për të bërë ibadetin,
Kjo lloj I parë dhe më I miri. Lloji I dytë. Agjërimi, durimi duke frenuar veten nga gjunahet. Kjo është lloji I dytë. Dhe lloji I tretë, durimi kur I bie njeriu të sprov, kur I bie diçka e keqe. Të trija këto lloje durimi janë të domosdoshme. Të durojmë dhe të bëjmë ibadetin, të durojmë dhe të ruhemi nga gjunahet, të durojmë kur na bien sprova. Durimi ka fryte dhe mirësi të shumta. Profeti sallallahu alaihi wasallam e ka quajtur durimin një nga dhuntit më të mira që jepen njerëzit. Wa ma utiya ahadun ata'an khayran wa awsa min as-sabr. Njerëzit nuk I jepet dhunti më e mirë dhe më e bollshme se sa durimi. Durimi është dritë, është këlqim. Ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam was-sabru diya. Ka thënë durimi është dritë. Me durim besimtari arrin të përsos moralin. Arrin të kryejë detyrat. Me durim arrin suksesin në këtë botë. Pa durim nuk mund të arrijmë suksesin. Dhe me durim arrihet dhe xheneti. Allahu në Kur'an, "Wa laqahum bima sabaru jannatan wa harira." Allahu I lartësuar u dha si shpërblim për shkak të durimit xhenetin dhe veshjet e mëndafshme në xhenet. Atëherë me durim arrihet xheneti. Pa durim nuk arrihet xheneti. Elus Allahu subhanahu wa ta'ala që ta bëj durimtar. Elus Allahu të bëj të dobish me këto që të regova. Allahu shumë lehme të mira. Sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad.